E ndërkohë, zonja Kumbaro, për gjatë këtyre viteve është diskutuar shumë për lumin Vjosa. E ndërkohë, diri në mbërritjen e vendimit, VKM-s së qeverisë shqiptare për shpalljen e lumit Vjosa parë kombëtar, sa i takon atyre lejeve të dhëna për hidrocentrale në lumin Vjosa, çfarë do të ndodhë me to? Sigurisht si që kemi bërë edhe në rastet të tjera, ku ne kemi avancuar me konceptin e parimit zonave të mbrojtura, vetë ky koncept bën të pamundur zhvillimin e disa lejeve ose më saktë disa projekteve të iniciuara kohë më parë kur nuk ishte ky prioritet në raport me mjedisin, me zonat e mbrojtura dhe me ruajtjen e biodiversitetit. Që siç e keni parë, nuk është thjesht një vendim i qeverisë shqiptare, por është një angazhim ndërkombëtar i qeverisë shqiptare, sepse kjo është një temë e madhe në gjithë botën. Kjo që në këtë kontekst, të gjitha ato do të jenë objekti i negocimit dhe rishikimit ras pas rasti të gjitha projekteve. E sigurt është që ne nuk mund të vijojmë të japim leje dhe as të lejojmë zhvillimin e projekteve të cilat bien ndesh me rregullat e zonave të mbrojtura.